Поки се добоет. Е свидој. Поки се добоет. Ни хетим. И вртет. Инженераторите Тиранас. Шиптарт. Nuk do habitin, por do lahtarisen se deri ku do shkoj. Po sigurisht që spaku nuk e bën këtë. Po mirë, unë thash follow the money. A thash follow the money? Po. Unë isha i akuzuar nga opinioni publik, pra në populizmin penal shqiptar, unë përgoditesha me gur nga dritaret e Top Channel, apo nga të gjitha mediat e paguara nga inceneratorët. Mercenar, vullnetar, të paguar, të sponsorizuar, të gjithë. Unë abitem se si të dalesh në për letra që je paguar nga inceneratorët dhe dalesh të bësh si kur po lufton korupcionin, është çmënduri. Me gjitha të, ky është një diskutim dhe një kapitull tjetër. Pra, po të jetohet Tirana, Shqiptarët nuk do habitin, por do lahtarisen. Do shkoj shumë lart. Sa lart? Dhe, lart në maksimum. Cila është arsye, po ja u them tani. Kur thash follow the money, më fal. Një sekund, do vim. Ju thoni përveç kujtarit bashkisë edhe kryeministri? Do vim tek të gjitha. Të gjithë ata që kanë inspiruar politikisht goditjen për kok turku. Më pyete pse ka nisur përplasja. Po. Po mirë. Përplasja ka nisur, do vim këtë Tirana pasaj. Patjetër. Se nuk dua as ti të harosh, as unë të haroj. Por të kam ardhur. Po. Nuk harroj. Goditja ndaj meje ka filluar herët. Unë kam pas përplasjet e mia, siç kam pasur goditjet e mia me kryeministrin. Përplasje disa serioze, disa profesionale, disa politike. Aq saç kuptohet, e lejon të qenit i sjellshëm, të qenit rigoroz. Dhe të qenit besim plot në ato që bën apo në ato që thua. Mund ta themon perceptimin sepse kanë filluar përplasjet? Patjetër, mund ta thuash. Dhe pastaj ju e sqaroni. Po perceptim do thuash gjithsesi. Perceptim sepse unë fakte nuk kam. Perceptimi është që refuzimi juaj për inceneratorin e Tiranës ka të bëjë me faktin se aty u fut në lojë edhe nëpërmjet kryetarit Veliaj, Ben Blushi, dhe në atë kohë drejtues i Top Channel. Dhe Arben Ametaj ula jashtë. Dhe perceptimi i tyre, i këtyre dy qendrave të Tiranës, në për ambasadë që të një por, dhe në për media, është që Arben Ametaj, kur u përjashtua nga Tirana, sepse aty tashmë hyen një tjetër Ben Blushi dhe Top Channel Veliaj dhe Rama vet, dosin e inceneratorve e dorëzoi tek Ilir Meta. Kjo është arsyeja që dy qendrat e Tiranës, të cilat unë i kam parasysh se për kë e keni fjalën dhe ju do i thoni vetë pak më vonë, shprehni jo vetëm nëpër ambasada, por edhe nëpër media. Pra, ju kishit interes edhe për shkak të miqësisë tek Elbasani dhe Fieri, dhe kur u lat jashtë këtij Tirana do zëvendësuat me Ben Blushin, Top Channel dhe Erën Veliaj, ju doset e shkeles e procedurave e dorëzuat tek Ilir Meta. Teoria e konspiracionit që unë kam dorëzuar dosjen tek Ilir Meta dhe te ambasada amerikane është furnizuar nga Erjon Veliaj, Belinda Balluku, dhe unë nuk e besoj që Edi Rama e ka besuar, se është më i zgjuar se kaq. Këtë histori e ka besuar Lefter Koka dhe Mirën Bërtiri. Dosja dihet publikisht ka qenë pjesë e hetimit të KLSH-s. Por, kjo u përdor si justifikim për të gjetur kokën e turkut. Koka e turkut cila ishte? Ishte një njeri që ishte mik, që ka pranuar që ka qenë mik me Mirel Mërtirin. Po mirë, po kjo s'ka marrë pjesë në procedura. Po mirë, po kjo s'ka firmosur. A që na duhet se s'ka firmosur? Ne do të ndërtojmë goditjen ndaj këtij njeriu dal nga dal, në mënyrë që nxjerrja në prit politike të kthehet në vrasje juridike. Dhe cilat janë hapat? Filloi gjithë tymnaja, jo po ka dhëndosjen, jo po s'ka dhëndosjen. Unë nuk e mora seriozisht në momentin e parë kur e dëgjova. Miqtë mi, ish miqtë mi, mundoheshin në tryezat
ta thoshin kështu si me keqardhje. Po si ka mundësi që ky Ben Ahmeda ja dha dosjen Ilir Metës dhe ambasadës amerikane? Do me thënë, si kur i vinte keq për mua, si hata habitur, një kultivim i një konspiracionit të gjatë, unë nuk e besoj që e drama e ka besuar këtë. Po e drama e ka përdorur këtë. Kundër me, për të gjetur një njeri, që si pas ti t'i vëjt tap, që është jes të inqeneratorve. Po pse ti vendose tap me ju, që si shqit pjesë e procedurëve, dhe kur mund t'ja vendose tap me Erion Velijajn, Balukun, nësë dikë tjetër, edhe Damian Gjiknuen, që ka qenë pjesë procedurëve. Kjo është pyetje edhe për ju. Po. Cila është arsyeja? Nuk e njoh unë. Shumë mirë. Unë e njoh shumë mirë Edi Ramën. Kjo është cila është? Po. Sepse procedurat përfshin dhe ato dhe ai skuqë interes hetoheshin procedurat? Pra, procedurat i përfshin të gjithë. Procedurat i përfshin të gjithë. Çfarë duhet të them? A ka vendime për bonuset? Ka vendime për bonuset. Dakor? Unë nga personat që ti përmende, jam i vetmi që s'kam firmosur në procedurë. Nuk kam bërë as prokurim, s'kam qenë as autoritet kontraktor. Të gjithë në një moment apo në një tjetër, më fal, mos të të lutem, do vi. Ne mos gaboj, ju po thoni. Duke qenë se duhet bër patjetër një kokë turku për incineratorët, sepse zhurma, hetimi, abuzimi ishte i madh. Zoti Rama bori sikur e besonte alibin e Rëndeliet, Belinda Ballukut, por nuk e besonte se është më i zgjuar se kaq. Por i duhet një kokë turku. Patjetër. Ky kokë turku duhet të ishte dikush që është jashtë procedurës, që s'ka lidhje me këtë. Sepse po ti jetë në procedurë, sepse po ti jetë në procedurë, shkon tek të gjithë. Po ti jetë në procedurë, po ti ishte një pjesë e procedurës, po të zbërthehet një nga nyjet e procedurës, praktikisht nuk ka më puzzle për inceneratorin e Tiranës. Nuk ka më puzzle. Indicia dhe argumenti sipas dy qendrave të Tiranës ishte se ju me njëherë pas betimit e Bajram Begajt, po drekonit me Irfan Hysen Veliur. Dhe mali Zotit Rama është dërguar një foto nga dreka ku ju ishit. Ja, nuk është ta mamë këshu. Mos e shkëpudhemi nga gjerë. Arsye e Rama, si pas ti. Më falë. Qarkullon një... Po e quaj gjysëm, thashe them, gjysëm të vërtet, që marrëdhënia ime me Irfan Hysen Veliun mund të ketë qenë një nga arsyet që unë jam larguar. Po të ishte kjo, do ishte po kaq perverse dhe fëminore. Po të ishte kjo. Do preferoja të ngelej tek perversia se sa tek kjo fëminorja. Dhe arsyeja ishte simbolike për t'i treguar me demek shqiptarve që po largoi njeriu në Ilir Metës. Unë Ilir Meta nuk kemi qenë ndonjëherë njerëz të njëri tjetrit. Edi Rama dhe edhe Ilir Meta kanë qenë të njëri tjetrit. Unë kam qenë i Partisë Socialiste. Unë. Mund të më quash Tenaos, mund të më quash dikur disa kote Edi Ramës, po kam qenë i Partisë Socialiste dhe unë nuk kam pas ndonjëherë marrëdhënie e kualiteti apo varësie e vasaliteti me Ilir Meta. Jo. Asnjëherë. Ishte simbolik. Dhe atë natë është thënë një fjali kur është mbledhur ish sekretari përgjithshëm. By the way, Damian Gjiknuri, një nga arsyet pse nuk është sekretari përgjithshëm, është se i ka thënë Ed Ramës, sigurisht Damiani dhe mund ta mohoj, po punët e tij, i ka raportet me të vërtetën vet, nuk i ka me mua. Se i ka thënë që ajo që po ndodhë me Arben Ahmedajn, së pari është shkelje procedurjale nga në spakut, së dyti është e gabuar. Kjo është arsye pëse ka ikur nga sekretari përgjithshëm, po s'duhet të kërcej deg më deg. Atanat ka qenë sekretari përgjithshëm, ka ikur sepse një Ramës do t'i duhet një kokë turku për me Goni Gale dhe t'ishtë sigur që para vetës Damiani nuk është asgjë. Zoti Peka, ne mund të kthehemi tek me Goni Gali nëse do të duash, por nëse do ta di pse ka ikë Damiani. Po dua që të lidh gjërat pse është politike. Sepse një moment, një lloj si ju që keni deklaruar te kolegu Fevziu që nuk e kisha unë fuqinë të firmos 17 prit 17 VKM brenda ditës. Çfarë
e ju e bënë qarë që këtë fuqi ka vetëm kryeministri. Edhe Damian Gjiktnuri ka deklaruar për çështje me Gonigal që unë kam takuar me Gonigal pas takimit të tij me kryeministrin. Pra në një farë forme i ka bërë sfidë. Prandaj Damian Gjiktnuri për këtë punë së postuar do të jetë koka tukur për me Gonigal. Un do të hesht apo do të mbrohet, si që po mbronin të vërtetën tuaj, to nuk e di. Por këtu do të jemi. Nuk dua të flasim për Damian Gjiktnurin per se dhe për gjërat e tij, unë respektoj Damianin në shumë kënde. Ajo që desha të vazhdoja të thoshja ishte që unë atë ditë kur jam shkarkuar në 24 korik të 22-shit u fol sikur përpara se të vinim në inaugurim një gati 7-8 antar kabineti ndaluan për kafe tek Rogneri dhe aty rastësisht unë kam takuar Irfanin, jam çuar dhe e kam përqafuar dhe gjysëm thashe themi, gjysëm e vërteta, thot që një nga ministret, aspirante e madhe, ka bërë foto dhe e ka dërguar kryeministrit. Bedin e balu. Shiko, I don't know, nuk e di. Exactly. Por e vërteta që ndryshe ishte e përgatitur, sepse unë e pash komplet atmosferën politike, rrethmeje dhe shoqërore, miqësore dhe administrative. Dhe kjo ishte arsye pse i kam kërkuar të largohesha kryeministrit. A e kupton që në qershor u bë kongres i PS-s në qershor të 22-shit. Temat ishin rindërtimi dhe midis të tjerave, rindërtimi dhe pandemia. Unë isha njeriu i parë që ka menaxhuar rindërtimin dhe një nga dy njerëz që ka menaxhuar pandeminë. Flamuj që fituan në zgjedhjet e 21-shit. Me qëllim nuk u lejova të flisja. Flamuj që u përdorën për të vjedhur zgjedhjet e 21-shit. Këtu kemi këndë vështirë për dyshim, po mos përdorën. Këtu bëjmë sa dush debat, nuk është ky thelbi. Unë mendoj që ti e gabim, por mund të kesh ndonjëherë të drejtë nëse do sjellësh fakte. Puna është e faktet. Pra, nuk u lejova të flisja. Nuk u lejova. Unë e kuptoj shumë mirë. Domethënë, unë i mençur i dynjas nuk jam. Po budalla nuk jam. Dhe praktikisht me ish miqtë të mi, kam folur i kam thënë dua të largohem pa i dëmtuar këndë, sepse për mua historia këtu brenda ka mbaruar. Ai nuk më la të largohesha për ta bërë simbolike shkarkimin tim dhe ka ardhur kërcënimi i parë në mbledhje të kryesisë. Po si? Në 24 korik është thënë që unë largohesha se kam prishur unitetin, kam dëmtuar unitetin e Partisë Socialiste. Është qesharake, një njeri që s'ka asnjë ambicie. Dhe si kishe dëmtuar këtë unitet? A, besoj që me ndonjë batut do ju përgjigjet kryeministri ndonjëherë kur ta pyesni. Do bëj batutën e radhës të dardhave dhe të mollëve dhe të pjeshkëve që vërtiten aty. Dhe në mbledhjet e kryesisë ta i kërkoj ndjesë shqiptarëve, zonjave, nënave, motrave, po edhe të gjithë qytetarëve, ka përdorur shprehjen do shkoj në të SM-s ai që prish unitetin e Partisë. Pra, kërcënimi i parë. Kam qenë në dilemë, njerëzit që më njohin e dinë që shpesh jam dhe impulsiv. Kam qenë në dilemë shumë të madhe, por që në 24 atë ditë kur po e dëgjoja vendosa mos të flisja. Mendova që mosha ime gati për 55 vjeç. Nuk duhet jetë më impulsiv. Dhe mësoj që kam bërë mirë sepse do kisha thënë gjëra që në qetësi të plot nuk do t'ja falja vetes për humbje etike. Unë do veja në të SM-s të më falin edhe një herë të gjithë shqiptarët. Dhe ky do më çonte mua në të SM-s. Le të bëj batuta sa të doj, le të qeverisi madje edhe me batuta. Në vazhdim, siç ju thash, u morë vesh që unë isha pjesë e dosjes Elbasanit dhe e dosjes Fierit. Dhe u sajua pjesa e mercenarit, i është dhënë dosja mercenarit të Sofrajariut, atë dosje e ka pasur dikur ndoshta, nuk i bine qafë. Mireli ja ka dhënë Blushit, ndoshta Blushi ja ka dhënë Ramës, ndoshta Ramës i ka humbur dhe e ka gjetur Adriatic Doçi, mercenari. Lidhje shumë interesante.
Pyeteni drejtorin e ujësillësit të Tiranës. Ja rova emrin që është sot. Kacidhja? Çfarë e lidh dreka dhe darka me Adriatic Doçin? Mos ndoshta përgatitje goditje ndaj prokurorëve? Çfarë e lidh darka para një javë gjysmë dy javësh? Çfarë e lidh? Çfarë e lidh ushtrisin e Tiranës me Adriatic Doçin? Apo ajo që e lidh me Adriatic Doçin me oligarkët rezorti vilave në Tiranë, Rolling Hills. Në Rolling Hills. Çfarë lidh? Nuk është kush Adriatic Doçi për të diskutuar nga unë, se është përdorur si instrument i paguar, por bëj lidhjet. Dhe më një filloi Top Channel. Top Channel e filloi goditjen gjatë periudhës që kishte gjyqi në gjykatën e lartë. Për pronësinë. Për pronësinë. Kjo është një kapitull tjetër që ndoshta do takohemi sërish dhe do flasim edhe për këto. Do takohemi. Po. E mbajtë 3 muaj. E kupton që vuri reklam në Big Brother. Fëmia im i madh ka kaluar një periudhë shumë të gjatë në depresion. U llaktaris me 20 shoqe kur e pa. Korrupsioni im, cili ishte korrupsioni im? Do vim vetë korrupsioni im. 3 muaj nuk ka mbajtur luftën e Kosovës ai televizion. 3 muaj nuk ka mbajtur luftën e Ukrainës ai televizion. Më mbajti mua. Në njërën anë më thoshin shiko, po se ai ka qenë armiku jo. Unë, historikisht, kam qenë mik i ish pronarit. Madje, periudhën që fatkeqësi shumë bijetën, po diskutonim edhe të hynim bashkë dikur në biznes, në 2007, kur unë isha jashtë çdo lloj strukture politike e qeveritare. Pra, s'kam qenë një armik i Top Channel. Por u përdor Top Channel. Por keni qenë kundër instalatorëve të Tiranës. Sigurisht, kjo është edhe një nga arsyet, po s'është vetëm kjo arsye. Dhe Top Channel është i frymëzuar politikisht për të goditur. Më vjen shumë keq se është një televizion dinjitos kombëtar dhe me atë humbi dinjitetin. Po ka rënë nga kush? Nga Edi Rama pra. Tash pse pyet, pse bën po politikisht nga Edi Rama? Ti mendon se unë i fshem? Ti mendon se vazhdimi kërcim? Mos pyes disa herë ti mund ta thuash shemë çem fillim? Po, nga Edi Rama. Ja pra, po ta them, po. Nga Edi Rama. Po pse ti mendon se unë kam frikë? Fakti që në intervistë ndërkohë që nuk keni frikë. Fakti që jeni i vetmi i zyrtar i lartë i PS-s, që është në hetim dhe i sulmuar dhe po përballet dhe nuk po thot roj partia, kjo tregon që s'ka frikë. Këtë gjë e keni treguar, dakor? Partia të roj. Se partia është gjë tjetër. Kur ta kuptojnë shqiptarët që partia është gjë tjetër dhe drama është gjë tjetër, mbase do jetë vonë për partinë, po ndoshta edhe për demokracinë, po kjo është një çështje tjetër. Ajo që po them po, e frymëzuar ka bërë takim X-i dhe kryeministri për këtë çështje. Kam bërë takim 2 ditë përpara. Por dikush mund thot, po këto i thot Benametaj. Po mbase i sajon Benametaj. Po un po i referohem faktit. 3 muaj Top Channel, një institucion dinjitoz, kthehet në përdorim instrumental nga politika dhe nga inceneratorët, dhe kjo është histori shumë e vjetër. Është bërë top story për Ditmir Bushatin. E kanë pranuar vet. Ja u ka kërkuar e drama. Le të thot me batuta e drama dardat dhe pjeshkët. Le të thot, sa të doj. Është bërë për Fatmi Xhafën, ja ka kërkuar e drama. Është bërë për Niko Peleshin, ja ka kërkuar e drama. Këte e din të gjithë, e kanë pranuar vetë. E kanë pranuar, por nuk është ky prap thelbi, unë e dija këtë që për kërkuar, mos kisha në një qudi. Dhe i kam dërguar haber me një mikun e ti shumë të ngusht. E kam thënë, ej, stop, unë e kuptoj shumë mirë që nuk do të jem pjesë e qeverisë tënde. Dakord. Baron. E kuptoj shumë mirë që në mbledhjet kryesisë më shkarkove nga Vlora, kërcënove. Tani po bllokon derën e shtëpisë time. Praktikisht je ke zënë derën e shtëpisë time. Stop. Shif punën, nuk kam asgjë, du të iki në punën time. Kam dërguar këtë haber.
Kokaturkut, dëshira për Kokturku. Dhe urrejtja se ndoshta unë jam një format tjetër, ndoshta e bëri të shkonte deri aty dhe kemi dy momente. Kam dalë në intervist tek Sevziu. Opinioni. Pa. Dhe nuk po hynë materjen e emisionit. Po një ish miku im ka thënë ky Benameda është budala me shumë shkollë. Si ka mundësi ky doli kundër kryeministrit? Ish miku juar, ka vdekur apo nuk e keni më mik? Jo, nuk e konsideroj më mik. Besoj që du t'ja dëgjoni zërin. Është budala me shumë shkollë. Se unë i kisha bërë kashilli kryeministrit. Nuk është e vërtet që unë i bëra kashilli kryeministrit. Unë dole thashtë e vërtetën time. Dhe kryeministri nuk mund të provokon të her pasere media për të pyetur për mua, sepse deshte të thoshte diçka që të orienton të spakun në në tryez dhe drejt për së drejti. Dhe në një moment, del dhe thot, unë nuk bëj gjukacin, unë po të bëja gjukacin dhe prokurorin, ati punë e ti do ishte më keq akoma. Dhe puna ime do ishte më keq akoma, çfar? Që kam fjetur në një shtrat me gruan time sot, që s'pas kam paguar dhomën e hotelit, po e pas kam paguar kesh. Për këtë do të kisha më keq. Apo që nuk kam firmosur në procedurë, për çfarë do të kisha më keq? Apo që nuk më do, për çfarë do të kisha më keq? Apo që do të Kokturku, për çfarë do të kisha më keq? Si më keq? Në burg, i vdekur, i sërgjynosur, i larguar, i aratisur, si më keq? Si më keq? Po shqiptarët nuk e investigojnë. Kur them shqiptarët, më fal. Nuk them shqiptarët, them më fal, zoti Peka mos më ndërpre, sepse po vinë në një moment shumë të rëndësishëm. Okay, pra, jurnalistët nuk e ndjekin gazetarët, thonë, ore, sa më keq, për çfarë më keq? Do varen në litar, do ta vrisnin, do ta fusin në burg. Për çfarë kishte llafin kryeministri?